Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Korçë bën arrestimin në flagrancë të shtetasit MF, 34 vjeç, banues të Korçë, pasi dyshohet se në banesë ky shtetas ka ushtruar dhunë fizike psikologjike ndaj babait të tij, shtetasit TF, 59 vjeç. Po nga këto struktura filloi procedimi penal në ngarkim të shtetasve RB, 29 vjeç, banues në fshatin Goskov Korçë dhe IC, 38 vjeç, banues në fshatin Vitkuq Korçë, pasi këta shtetas janë kapur duke prerë dru në pyjet e fshatit Vitkuq. Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Pogradec filluan procedimin penal për shtetasin DB, 23 vjeç, dhe KN, 33 vjeç, banues në Pogradec dhe Korçë, pasi në fshatin Buçimas, Pogradec, shtetasi DB, duke drejtuar mjetin tip Audi, për shkak të detyrës nuk i është bindur urdhët të punonjësit të policisë së rendit për të ndaluar dhe pasi u kap nga shërbimet e policisë, shtetasi KN, pasagjer në këtë mjet gjatë kontrollit fizik, ju gjete sekuestruar në cilësinë e provës materiale, një sasi e vogël me lëndë të dyshuar narkotike kanabis. Materialet në ngarkim të tyre i kaluan prokurorive të rrethave gjyqësore Korça-Pogradec për veprime të mëtejshme.